Djalisa Mitlu Shtakut ish komandanti të UÇK-s, që është marrë në pyetje nga gjykata speciale në lidhje me luftën e viteve 90, e cilëson të pa drejt procesin e nisur në Hagë. Në një intervistë për Klan Kosovën, Mërgim Lushtaku deklaron se është e papranueshme që 20 vjet nga përfundimi i luftës hetohen vetëm krimet eventuale të UÇK-s dhe jo barbaritë e njësive para ushtarakës serbe në Kosovë. Kjo gjë nuk po bëhet edhe me serbet që kanë bërë krime, masakra edhe gjenocid, por jemi ku jemi dhe tash ki janë tëftuar edhe generalet komandantit e luftës UÇK-s. Aktualisht deputeti i kuvendit të Kosovës, Mërgim Lushtaku, e cilëson absurd votimin e gjykatës speciale nga legjislatura e kaluar, por tani thot ai nuk ka kthim pas. Përgjithsi kom mendu që është vendim i gabuar, për arsye se ne e dim shumë mirë se nuk është gjykuar ende krimet serbe ndaj popullatës civile të Kosovës, dhe derisa nuk ka ndonjë gjykim për dy palët, edhe nuk gjykohet edhe krimet serbe, edhe krimet eventuale shqiptare, atëherë për mua ka qenë absurditet të votimit të tillë. Shumica ish luftarëve janë thirrur në Hagë në cilësinë e dëshmitarve dhe të dyshuarve, por rastet për të cilat ata janë marrë në pyetje, ende nuk dihen me saktësi.